Përshëndetje yje dhe mirë se erdhët në kanalin tim, unë jam Gjena dhe në videon e sotme do kemi një review të paletës më të re nga Selen Cosmetics, klasikja, me reja e fundit më mirë të them, sepse kjo bën shumë javë që është lançuar, por unë më në fund arritaj që të filmoja një video, sepse shumë për ju ishin kuriozi të shikoni një video review në thellësi të kësaj palete dhe gjithashtu krijova edhe këtë look. Përpara se të nisim me videon, do doja të bëja edhe falenderimet e javës dhe për pjesën e Instagramit do doja të falenderoja shumë Dejanira Gjatën, e cila gjatë gjithkohës komenton, shumë aktive në postimet e mia, gjithashtu bën share edhe ato reelsat e mia, është shumë e ëmbël dhe shumë e falenderoj shumë që është kaq shumë suportuese dhe gjatë gjithkohës aktive në profilin tim. Gjithashtu do doja t'i jepja edhe mirëseardhjen në kanalin tim, Valmira AZ, e cila ka komentuar në videon e fundit dhe është një ndjekëse e re. Shumë faleminderit, shpresoj që të kënaqesh me videot e mia dhe të shikosh sa më shumë prej tyre. Për sa i përket paletës nga Selen Cosmetics dhe shumë produkteve të tjera nga Selen Cosmetics, se unë pothuajse të gjitha i kam provuar nga Selen Cosmetics, unë do loj një playlist pas kësaj video, shkon në kanalin tim dhe atje do gjeni një playlist ku unë do kem të përmbledhura të gjitha videot që i përkasin kompanisë së Selen Cosmetics. Në këtë mënyrë do e keni më të lehtë dhe ju që të shikoni dhe të merrni informacione sa më të detajuara për të gjitha produktet. Pra do jenë video review, video ku unë kam përdorur paletat, luke të ndryshme me to, kështu që shkoni dhe i shikoni atje të gjitha nëse keni pyetje të mëtejshme. Dhe tani pa humbur kohë, le të nisim me videon. Si që përmenda dhe më përpara, kjo është lançimi i fundit nga Selen Cosmetics dhe është paleta klasike, të cila është në një format po ashtu me 12 tone, siç ishte dhe paleta Explorer, e cila ishte limited edition, por kjo nuk është një paletë e cila do jetë gjithkohës në linjën e Selen Cosmetics dhe kushton 25.000 lek ose 23 euro dhe Selen Cosmetics dërgon në të gjithë Ballkanin, gjithashtu edhe në të gjithë Europën, kështu që besoj se dërgon në të gjithë botën. Nëse ju jeni të interesuar dhe ndodheni jashtë Shqipërisë, mund ta merrni edhe këtë paletë. Atëherë, paleta siç e thash më përpara është në formatin e 12 toneve dhe kjo është pjesa nga jashtë, po e mbaj sepse është shumë e bukur dhe më pëlqen shumë paketimi, si gjithmonë është në formën e një kartoni, sepse Selen Cosmetics preferon që të ketë një kompani ekologjike dhe prandaj vendos që të mbaj një paketim të tillë. Pastaj nga pjesa mbrapa, si gjithmonë, ndodhen të gjitha të dhënat dhe përbërësit e paletës, vendi në të cilin është prodhuar, gjithashtu edhe ku mund ta blini, të Cosmo Beauty në Instagram dhe te websajti Cosmo Beauty në internet, domethënë. Paletë shkon deri në 12 muaj pas hapjes, por siç e dim shkon edhe më gjatë. Paketim është i riciklueshëm, diçka shumë e mirë për mjedisin tonë dhe cruelty free. Paletat e Selen Cosmetics janë cruelty free, që do të thotë asnjë kafshë nuk është dëmtuar procesi të prodhimit të kësaj palete dhe të gjitha të tjerat. E hapim nga brenda sepse e di që jeni shumë kurioze. Pjesa jashtë më pëlqen shumë, duket shumë e lezetshme dhe gjithashtu dhe fonti i klasike. Pastaj te pjesa nga brenda, sepse unë kam përdorur gjithkohës dhe kjo është gjendja e paletës, që mos ju verboj. Kemi një pasqyrë të madhe që është perfekte. Unë ja adhuroj paletat të cilat kanë pasqyra, sepse edhe se unë kam një pasqyrë tjetër, preferoj që make-upin tim ta bëj te pasqyrat e paletave, e kam më të thjeshtë dhe më pëlqen më shumë një paletë e vogël që të shikoj të gjitha detajet, kështu që është gjithmonë një plus për mua. Dhe këto janë 12 tone. Kemi 8 tone që janë mat, 3 të cilat janë me shkëlqim dhe një glitter që është me xixa, një press glitter. Përpara se të nisim me swatches, do doja të jepja disa mendime për historinë dhe color story-n që ka kjo paletë. Kjo është një paletë neutrale, por në të kemi një shumëllojshmëri në ngjyra, veç përfundimeve të ndryshme që kanë tonet. Këtu kemi nga ngjyrat më të lehta te ato më të forta dhe më të errta. Dhe për mua që unë adhuroj të kem ngjyra të errta, që luket e mia të errësoj dhe të ketë pak thellësi luku im. Unë preferoj që luket e mia të kenë një lloj errësimi në të, mos jenë asnjëherë si blend, nëse dua të bëj një look glam, dhe kjo paletë ja u jep atë mundësi. Gjithashtu këtu kemi tone të cilat shkojnë nga ngjyrat e ngrohta
Neutrale të ato ngjyrat që janë më të ftohta dhe këtu të përmendja e përsosur, sharm dhe elegante, të cilat janë ngjyra të ftohta, jashtëzakonisht në mod për këtë sezon dhe për gjatë gjithë vitit, dhe ju mund të krijoni luke shumë të bukura, por në të njëjtën kohë, nëse ju e keni pak merak të pjesën e ngjyrave të ftohta dhe nuk keni mësuar ende, kjo palet ofron dhe ngjyra që janë neutrale të ngrohta. Këtu mund të përmend e sofistikuar, chic dhe gjithashtu finese, e cila nuk është fix ajo ngjyra neutrale, por në të njëjtën kohë ngjyra perfekte për të nisur si ngjyrë tranzicioni nëse doni të krijoni një look më të ngrohtë dhe pak si në tonalitetet e rozës. Edhe Nur është shumë e bukur si ngjyrë tranzicioni për cilin do tonalitet lëkure dhe pastaj delikate për të krijuar një bazë shumë të bukur te pjesa e syve nëse doni të shkoni për një look komplet neutral. Me këtë palet mund të krijoni luke nga më të thjeshta te ato më të sofistikuarat, më glam, për ditëshmëri, për një fest, për një dasëm, për çfarëdo lloj eventi që ju doni. Kjo palet do jetë perfekte që ju ta zgjidhni dhe unë realisht e adhuroj dhe dhe e di që këtë palet do e përdor te gocat që do kenë maturën si vjet nëse do zhvillohet ose jo, nuk e di, por gjithsesi jam e sigurt që kjo palet do jetë e dedikuar për vajzat e maturës si vjet. Është më vërtet shumë e bukur dhe unë më vërtet e adhuroj formulimin e saj. Tani le të ndjekim edhe swatches. Ta swatches do jenë në një mënyrë tjetër, do i bëjte dora, sepse janë ngjyra që janë thjesht mat dhe neutrale, shumica e paletës. Tonin e parë, i cile është fines dhe është një si tip ngjyre salmoni, shumë e bukur, me të vërtet më pëlqen shumë dhe është një mat mjaft kremoz. Ja, po ja tregoj. Ky është shumë e bukur. E tani i bëjmë swatch të dora. E pat se sa e pigmentuar që është dhe kremoze, shumë e bukur. Nuk e di pse ka një si tip si velvet, është shumë e butë si ton. Tani vazhdojmë edhe me tonin tjetër, i cili është Nur. Dhe kjo është një ngjyrë shumë e bukur të cilën mund ta përdorni si ngjyrë tranzicioni në çdo tonalitet lëkure, është perfekte. Dhe shikojmë edhe tonin tjetër. Super. Nuk e di, është shumë e bukur. E shikoni vetëm me një swatch se sa bukur performon. Tani vazhdojmë me të sofistikuarën, e cila është një ton po ashtu mat dhe po ashtu kremoz, e cila vjen si tip si ngjyrë tulle, të themi, diçka e tillë. S'mund ta përcaktoj dot mirë, por diçka e tillë, është një mat, një kafe pak me ngjyrë tulle, e cila po ashtu është ngjyrë goxha e ngrohtë. I bëjmë dhe kësaj swatch. Shumë e bukur dhe kjo. Shumë ngjyra të bukura dhe të pigmentuara. Vazhdojmë edhe me ngjyrën e fundit të rreshtit të parë, e cila është një ngjyrë metalike, shumë e bukur. Unë e kam përdorur edhe sot dhe është tunduese. Dhe kjo po ashtu shumë e butë dhe kremoze. Shumë metalike, po ashtu. Dhe i bëjmë swatch. Nuk e di, është shumë e bukur, sa reflektuesi që është. Me të vërtet fantastike për çdo look të cilët janë glam, kjo është e përsosur dhe tunduese shumë për të përdorur. Sidomos për mua njëherë që vdes ngjyrat me shkëlqim. Dhe tani vazhdojmë me tonin tjetër, te rreshti i dytë, e cila është e përsosur. Dhe do shikoni pastaj edhe te looku im, që është më vërtet një ngjyrë e përsosur për të errësuar çdo look. E bëjmë edhe këtë swatch, kjo vjen ngjyrë goxha e errët. Dhe është shumë e bukur, është një kafe shumë e errët, e cila ndoshta ka pak fare si tip vishnje në të pak fare. Dhe vazhdojmë te sharm, të cilin unë sot bashkë
të miksuar me nur e kam përdorur si bronzer. Kjo vjen pak më shumë si ngjyrë e ftohtë, të cilën mund ta përdorni shumë bukur edhe si tip konturi për fytyrën. Dhe tani vazhdojmë edhe me sharm. Është shumë ngjyrë e bukur. Janë të treja ngjyra jashtëzakonisht të bukura. Matet në këtë formulim janë realisht ndër të preferuarat e mia te paletat e Selen. Këtë formulimin e kam parë edhe te paleta e cila u lançuar për vitin e ri, e cila ishte shefe, dhe atje kemi mate që janë shumë të bukura dhe të pigmentuara, por në të njëjtën kohë sfumohen shumë lehtësisht edhe se janë kaq të pigmentuara. Dhe vazhdojmë edhe me dy ngjyrat e fundit, te rreshti i dytë, e cila është stil. Pak nuk e kam përdorur në lukun e sotëm, por ka një përfundim si saten, nuk është fiks metalike, me sa shikoj unë, edhe se nuk e di këtu te kamera duket shumë metalike, do shikojmë te swatchi sepse këtë nuk e kam prekur realisht, dhe pastaj me shik, e cila duket si një ngjyrë çokolate, për mendimin tim është fiks një ngjyrë çokolate, shumë e bukur. Pra nuk është fiks një ngjyrë metalike, vjen si satin, por është si gold rose për mendimin tim. Dhe pastaj në ngjyrën tjetër mat. Këtë se bëra do të mirë, por është shumë e bukur, nuk e bëra do të mirë se e kisha dorën keq. Por edhe kjo është shumë e bukur dhe ndihet me vërtet kremoze. Edhe tani jemi te rreshti i fundit, ku ngjyra e parë është hyeshi, dhe është kjo si perl afërsisht dhe pak fare si në tonalitetin e rozës, pra nuk është shumë e bardhë dhe po ashtu është si ngjyrë sateni. Dhe kjo ka atë shkëlqimin e vet, por jo aq shumë metalike sa që është tunduese. Dhe pastaj për bëj swatch edhe kësaj, kjo është ngjyra ime e preferuar, e cila është elegant, është shumë e bukur, është një gri dhe thjesht duhet ta prekni, se është si më ndafsh. Ja ku është. Është me vërtet shumë e bukur. Dhe do e krahasoja me pigmentimin e saj, është si toni skat drita te paleta e perëndimit, e cila është një e zezë dhe shumë e pigmentuar. Kjo është afërsisht ashtu, po akoma më e pigmentuar dhe më e butë si formulim. Realisht adhurim. Pra i bëjmë hyeshi swatch. Është shumë e bukur, reflektuese, po si satin. Nuk është fiksa ajo metalika, e lezetshme, më pëlqen shumë, është si ngjyrë perle, si ngjyrë qumshi, diçka e tillë, nuk është me bazë të bardhë, pra është me një bazë si pana, do thoja, dhe pastaj elegancë që është gri. Dhe është kaq e bukur. Është shumë e bukur, shumë e bukur. Dhe pastaj kemi Glam, e cila është, nuk e bëj swatch sepse është press glitter, po e shikoni vetë, domethënë e kam përdorur këtu poshtë sa për t'i dhënë një ndritshim lookut tim, nuk e di nëse duket, e shikoni. Besoj se e shikoni. Dhe tani vazhdojmë dhe me tonën e fundit në këtë paletë, e cila është delikate, që është një ngjyrë shumë e bukur, dhe kjo është si pana, si ngjyrë qumshi, diçka e tillë. Shumë e bukur. Këtë nuk e kam provuar, por shumë kremoze. Besoj është afërsisht si ngjyra e lëkurës time, prandaj dhe nuk e vini do të rresh shumë mirë. Po është e tillë. Meqense mbaruam dhe me swatches dhe ju i pat shumë mirë të gjitha tonalitetet që ndodheshin në këtë paletë, duke i parë formulimin e tyre, tani do ju tregoj dhe tutorialin se si unë kam krijuar këtë lookun që ju shikoni, që ju ta shikoni në veprim të gjitha tonalitetet dhe si ato shkojnë me njëra tjetrën, kështu që le të shikojmë tutorialin. Mendova që për të nisur këtë look të përdorja një tonin me emër Nur, i cili është një tonalitet kaf, shumë neutral dhe perfekt për të nisur cilin do look që ju doni, pra në qoftë se doni të shkoni më pas
pak të ngjyrat e ftohta ose të ngjyrat e ngrohta, ky është perfekt për të nisur si ngjyrë tranzicioni. Siç e shikoni, shumë i lehtë për të sfumuar dhe me të vërtetë i pigmentuar. Unë vendosa që ta çoja pak më lart afër vetullës, sepse dija që do sfumoja edhe shumë tone të tjera mat, kështu që do ishte më e lehtë për të sfumuar të gjitha. Mora më pas të sofistikuar dhe shik, të cilat i vendosa te pjesa e fundit e syrit, i miksova të dyja bashkë sepse doja të shikoja nëse këto dy ngjyra mat do ishin të mundura që unë t'i sfumoja lehtë se janë shumë të pigmentuara. Ishe jashtëzakonisht e lehtë për t'i sfumuar dhe madje i dhan një ëmbëlsi shumë llokut, të cilat ju e dini shumë mirë, unë ja adhuroj luket e ëmbla te pjesa e rozës dhe kjo duket shumë e bukur, për shembull perfekte tani për Shën Valentinin për të krijuar me këto tone dhe sfumohet shumë bukur. Shikoni edhe vet ai pigment shumë i lehtë për t'i sfumuar. Më pas vazhdova me e përsosur, të cilën e mora me një furçë detajesh dhe fillova që ta ndërtoja të vendosja shumë produkt. Dhe habia ime ishte që edhe se unë nuk hoqa te pricën, e shikoni që nuk ka rënë fare pluhur te pjesa e poshtme e syrit. Shumë e çuditshme për një pluhur që është kaq i pigmentuar dhe i fortë në ngjyrë që mos të lëri shenjë zakonisht. Por po në të njëjtën kohë shumë i lehtë për të sfumuar dhe siç e shikoni, sfumohet shumë bukur, por nuk sfumohet në asgjë, duke e lënë atë pigmentin e vet. Dhe duket nuk e di, kjo ngjyrë ishte e preferuara ime për të punuar sepse sfumohej shumë bukur bashkë me ngjyrat e tjera mat, ishin vërtet shumë kremoze. Pastaj unë preva pak pjesën e fillimit të syrit për të bërë një kat kris, si gjithmonë. Dhe pastaj vendosa që të merja të nduese, e cila më të ndoj që unë të përdorja me SB-n, një ngjyrë shumë e bukur me shkëlqim. Dhe te pjesa e parë e syrit vendosa që të merja hijeshi, e cila nuk ishte më aq shumë shkëlqim, ishte si saten, e lezetshme, jo në preferencat e mia, por prap i dha shumë bukuri pjesës së fillimit të syrit. Duke vazhduar më pas me ngjyrën time të preferuar, e cila është elegancë dhe jashtë mase e pigmentuar, unë do e krahasoja shumë me tonin skadrita te paleta e perëndimit, kremoze, pigmentuar dhe shumë e lehtë për të krijuar një eyeliner, adhurim total. Më pas për ta përfunduar lookun te pjesa e poshtme, vendosa që të përdora edhe glittersat që ndodheshin në këtë palet dhe përdorni gjithmonë glitter glue për të vendosur këto xixa. Dhe ishte shumë e lehtë për të përdorur, kisha përdorur përpara nga Selen Cosmetics xixa të tilla, dhe gjithashtu edhe to ishin të lehta për të vendosur dhe më pas për të hequr, nuk ishte fare problem. Duke përfunduar këtë look, unë vendosa që të vendosja edhe pak kontur dhe blush, duke përdorur tonet nga kjo palet. Për bronzer dhe blush përdora Anor dhe Charm, të cilat të sfumohen shumë bukur, dhe për blush finezë dhe sofistikuar. Ky ishte edhe looku i përfunduar, një look me të vërtet i lezetshëm, shumë smoky, i cili i dha syrit thellësi, ngjyra shumë të bukura, shkëlqim dhe mjaft të pigmentuara. Do doja shumë që edhe hijeshit të ishte pa aq vibrante, por sigurisht shumë e bukur dhe e lezetshme për të përdorur dhe të looket minimaliste. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer ju. Dhe tani jemi në fund të kësaj videoje dhe unë do përmbledh shkurtimisht mendimet e mia përfundimtare për sa i përket paletës. Dhe për paletën klasike unë nuk kam fjalë aq të mira për ta përshkruar këtë paletë. Është me kaq sa e kam përdorur deri tani, një ndër paletat e mia më të preferuara dhe për të cilën unë e shikoj me të vërtetë si një paletë shumë përdorimshme, nëse ju keni një koleksion që është relativisht i madh, afërsisht se ai imi edhe ndoshta edhe më i madh, prap mendoj se një paletë e tillë me këtë formulim kaq të butë dhe të bukur dhe kaq të lehtë është perfekte që ju ta porosisni dhe ta merrni. Dhe nëse ju jeni fillestar, do ju këshilloja shumë herë më shumë se paletet e tjera nga Selen Cosmetics, sepse shikoj që formulimi është jashtëzakonisht i lehtë për të përdorur, me të vërtet fantastik, dhe do krahasoja me formulimin e paletave nga Odinzai, që është formulimi im i preferuar për sa i përket toneve mat, dhe pra nuk mund të shkoni asnjëherë keq me një paletë të tillë. Prisni që të shikoni shumë looke të tjera nga unë duke përdorur këtë paletën, sepse me të vërtetë më pëlqen shumë, formule butë, e lehtë për të sfumuar, shumë e pigmentuar dhe një shumë llojshmëri tonalitetesh që mund të gjeni në të. Pra unë në përgjithësi të gjithë paletës i jap 5 yje. Çdo gjë që ju doni, për fillestarët
adhurim, për profesionistët akoma më shumë, perfekte për të shtuar në koleksionin tuaj dhe për të përdorur te klientët. Pra këto ishin mendimet e mia përfundimtare, shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer, mos harroni që të komentoni poshtë duke përdorur hashtag-un yjet e javës dhe gjithashtu t'jepni një like kësaj video nëse ju ka pëlqyer dhe po ashtu kjo është një video pjesë e playlistës sime e cila do jetë e gjitha për Selen Cosmetics, kështu që shkojeni hidhini një sy atje nëse ju jeni kurioz të dini më shumë për sa i përket Selen Cosmetics. Mos harroni të bëni subscribe. Bashkë këshemi në videon tjetër. Bye!